Arjan Curri ka shpërthyer duke treguar bombat e tij mbi vrasin e Liridona Adema, duke u shprehur falëndërues ndaj Greta Thunberg, e cila pa diskutim dëshiron gjithmonë të jetë i ftuar në emisionin e saj në lidhje për të folur mbi këtë vrasje, sepse është një vrasje e cila mban përthyer të gjithë ata që kanë kuriozitetin për të ditur se çfarë ndodh në familjet shqiptare, por di të them gjithashtu sepse kjo është nuk është një vrasje e thjeshtë, është një vrasje e cila pa diskutim ka arritur të mbajë mbërthyer të gjithë ata që realisht nuk e kanë besuar se kjo mund të jetë një vrasje për motive xhelozie. Unë di të them se Nai Murseli po hetohet dhe për spionazh, e kam ditur këtë që në fillim të herës, por nuk kam dashur të tregoj asgjë më tepër për të mos prishur pa diskutim pistat e hetimit, por di të them gjithashtu se kjo gjë e cila po transmetohet sot në media ka kohë që vlon në Kosovë. Prandaj tieni të bindur se mikët tan kosovar gazetar e kanë ditur këtë gjë, pavarësisht se ato janë më diskret në dhënien e informacionit, në mënyrë të tillë që të mos prishin edhe grupin e hetimit në lidhje me informacionet që ato japin.